U drejtohem në këtë rast dhjetra mijëra mësuesve, mjekëve, inxhinierëve, ekonomistëve, juristëve të këtij vendi. Konformizmi me këtë regjim është mëkati më i madh i jetës. Në nështrimin ndaj këtij regjimi është një gabim i pafalshëm. Asnjë njeri nuk duhet dhe nuk mundet të konformohet dhe të pajtohet me këto që ndodh. Por para zgjithash dhe mbi të gjitha, ju banorë të shtëpisë së dijes, antarët e inteligjencës së këtij kombi, i keni shumë më të mëdha përgjegjësi ndaj tij. Ju s'mund të konformohi, sepse asnjëri prej jush nuk thot dot se s'po e kuptoj çfarë po ndodh. Çdo njeri prej jush e ka të qartë se kreu i regjimit po përdor mazhorancën e krimit, po përdor mandatet e krimit si parzmore për të mbrojtë veten e tij nga vjedhjet që u ka bërë qytetarëve. Asnjëri prej jush nuk mund të pajtohet, sepse ju, më mirë se të gjithë të tjerë, e keni të qartë se me këto akte kreu i organizatës kriminale Edi Rama po mbyll dyert e Europës për shqiptarët, po shkatron ëndrrën më të bukur që nga rilindja kombëtare gjerësot të kombit ton, ëndrrën europiane.